Për gati 3 orë nga protesta opozitës, ajo që u pa nuk ishte gjë tjetër veç se molotov, flak dhe dhunë. Fillimisht aktet e paprecedenta të protestuesve të opozitës nisën përballë godinës së presidencës, duke djegur goma. Nuk mungoi as dhuna e ushtruar ndaj punonjësve të policisë. Molotovi u hodh në këmbët e efektiveve, duke u rrezikuar jetën nga flakët. Nga këto akte dhune mbetën të plagosur 10 prej efektiveve që ishin bërë gardh për ruajtjen e institucioneve. U duk si një protest pa një skenar, pasi u nis duke hedhur molotov te kryeministria dhe vijoi duke shkatruar gjithçka që u dilte para. Ajo që u vure ishte se protestuesit e dhunshëm, shumica prej tyre ishin fëmijë të mitur, ndërsa ata që hidhin shishet me molotov mbanin fytyrat mbuluar. E kryesuar nga bardhi e noka, të cilët her pas here jepnin direktiva për lëvizjen e turmës që i ndiqte, protestuesit nuk lanë pa dëmtuar as fasadën e Ministrisë së Brendshme, pasi qëndruan për disa minuta, protestuesit u zhvendosën drejt Bashkisë së Tiranës, ku hodhën edhe atje bomba me molotov dhe u përplasën me policinë e shtetit. Më pas protestuesit marshuan drejt godinës së parlamentit, gjatë gjithë rrugës, dogjën stacione autobuzësh, kazane mbeturinash dhe thyen xhamat e reklamave. Protesta përfundoi aty ku nisi në Selim Blu, por pa kuptuar cili ishte misioni i saj.